Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un paralajmëroi se shteti i tij do të përdorë armë bërthamore pa hezituar nëse sulmohet nga Korea e Jugut dhe aliati i saj Washingtoni. Raportet mes dy Koreve janë në pikën më të ulët në dekada dhe Seuli gjatë kësaj jave mbajti një paradë ushtarake ku shfaqi një raketë të fuqishme që tha se mund të godasë bunkerët nëntokësor të Veriut. Gjatë paradës, presidenti jugkorean paralajmëroi Kim se përdorimi i armëve bërthamore do të nënkuptonte fundin e regjimit të tij. Nëse forcat e armiku do të shkelnin sovranitetin e Veriut, Pjenjani do të përdorte pa hezituar të gjitha forcat sulmuese që kanë në dispozicion, përfshirë dhe armët bërthamore, tha Kim sipas agjencisë shtetërore të lajmeve. Sipas fotografive të publikuara nga kjo agjenci, Kim i bëri këto deklarata gjatë një trajnimi të forcave për operacione speciale. Ai kritikoi presidentin jugkorean për komentin e bërë për fundin e regjimit dhe aleancën e Koreas së Jugut me Shtetet e Bashkuara. Seuli, që nuk ka armë bërthamore, është aliat me Washingtonin, i cili ka stacionuar 10 mijëra trupa në këtë shtet që kur përfundoi lufta koreane në vitin 1953 pa një traktat të paqes. Kim tha se Seuli dhe Washingtoni po shkatrojnë sigurinë rajonale dhe paqen. Të martën, mbi qiellin e Koreas së Jugut fluturuan avion luftarak dhe në rrugë u shfaqën armë të Koreas së Jugut. Ky shtet për herë të parë shfaqi raketën më të madhe balistike që ka, e cila është e aftë të shkatërroj bunker nëntokësor. Po ashtu, gjatë paradës, në qiellin e Koreas së Jugut u pan dhe bombarduesit amerikan B-1B dhe avionët luftarak F-15K. Washingtoni në mënyrë të vazhdueshme dislokon asete bërthamore në gadishullin korean, duke thënë se vepron kështu për të mbrojtur Seulin nga kërcënimet në rritje që vijnë nga Pjenjani.